Foarte mesaj. Haide, haide, talioni veri. Sa desha me nisu, një akur i këthu. Nisa mërë t'i qkenë, shpintën dhe ja. E lam të genti. Po. Dole, shumë shpejt, Lako. Shumë shpejt, dole. Shpejt, shpejt, më nëzori publiku. Shumë i natë në kartë. Shpejt, natë në kartë. Shpejt, doli zemra, po aty e ke, në gjdo prajmë, fat, fat, jep opinione. 18 ditë, me thënë drejten, unë dhja të si se ka u bon ka qko që, sa u bon ja, shumë ditë. Nuk e prisa i do dilja, të në drejtë. Nuk është se kisha në një pritshmëri për dalë, se po të pritsha që do dilja, mund bëja tjetër gjë. Po fati se ndjekur ondisi... strategji. Jo, do kisha ndjek strategji, po... Do ishte bërë në qikë më agresiv, ndoshtë. Thjesht nuk do doja të vinte gruja me gocën, qofse do ishte sigur që do dilja. Kështu që... Për shumë ato lodhët e gocës time që... Po, ishte që ka që traumatizuar edhe nga shprehjet e bukura të lojës Olta Gigjaj dhe Amos Mui Zaris, loja bukur që bën me mua që do ta vrasim. Do ta vrasim, do i shkatrojm familjen, do. A jeni shqetësuar tani? E po jo, ishte lojë, ishte për lojë atëherë, tash është atëherë ishte për lojë. Mirë, jeni shqetësuar tani? Po jo, jo, nuk është jam shqetësuar, një qet kam qenë atëherë, unë thjesht ngrija zërin sepse isha impulsiv dhe në momentin kur ti e shikon që të tjerët janë sulë gjithë, vjen një moment që ta ngresh zërin, kaq. Unë për këtë dola, për zërin e ngritur dhe për për reagimet. Po ndoshta kjo është edhe unë dola për zërin e ngritur dhe për sjelljen qytetare. Ndoshta ky është edhe sekreti i Big Brother që kundërshtarit të gjen pikën tënde të dobët dhe të sulmojnë pikën tënde. Jo, lakë kemi një moment kështu të ngjashëm. Ke patur dhe ti një moment të dobët atë me Luizin, me nuk e di në quhet i dobët apo jo, po shpërthyes, po. Po, patjetër. Ishte një moment për të cilin, nëse mund ta them ndryshe, nuk jam shumë krenare për veten, ëh, sepse këto momentet kur ne nxjerrim në papik ato na të dobta që nuk duam, mbi gjithat na i shohin një publik i vogël prej 5 milionë shqiptarësh. Minimumi. Nuk është e këndshme, nuk është e këndshme. A mi që jemi te publiku, se tani kemi publik radiofonik Jacqueline Lekatarin dhe unë dua shumë ta përshëndes. Shumë Gjaku. Se sot ka përshtypje Gjaku ka qenë mes lajve portaleve Instagram. Gjaku na kishte vërtetë. Gjak, të lutem më dërgoj një mesazh nëse ne mund të të marrim telefon të mësojmë vërtetën. Oj, shkruajta ai do jeshtë mërkurën tjetër. Dakor, po tani të di vetëm fakti që Gjaku po na dëgjonte në makinë, do thotë që se pas ka shkatruar makinën. Do thotë që është mirë. Që është në rregull. Bravo, është rregulluar makina. Me logjik, apo na dëgjonte, ishte ajo gjëra, ëh? Po djal. Dhe ideja është që në atë loj pa tjetër që ti provokohesh për nxjerr pikat e tua më të dobta, varet se sa bie pre e provokimeve. Megjithatë, ne prandaj jemi të gjithë të bukur se jemi të ndryshëm edhe kemi ngjyra të ndryshme, siç kemi të bardhën, të kuqen, kemi edhe ngjyrën tonë të zeze. Duhet i pranojmë të tjerët edhe për ngjyrat e zeza që ata i kanë. Është pjesë, dikush futet me një strategji, dikush futet me lojë, dikush futet për të qenë thjesht vetvetja, dikush futet për qejf, për qejf, po, të kaloj, futet me idenë për ne ju thjesht një dy javë aty brenda se me të vërtet, për te gjithçkaje, dua me dorë në zemër të falenderoj produksionin. Shumë faleminderit për të gjithë mundësinë që kanë dhënë, sepse me të vërtetë Big Brother VIP është një trampolin suksesi për këdo nga neve që ka pasur fatin që të jetë pjesë e Big Brother VIP. Biles, me që po mbaron Big Brother, ja ti themi produksionit, ja shtim mend, na lej 2 javë mbrenda ke bie ke shtëpia, pa shëp, pa gjë, bëj pushime, bëj pushime 2 javë. Me që po mbaron Big Brotheri, pika, pika, pika. Qa ka ndë një gjë që duhet të themi, të vlerësojmë, të kujtojmë? Ajo që unë do doja, nuk e di se sa do realizohet, por aty brënda kemi folu shpesh që kur të dalim për jashtë dhe të nxjerrim disa për tyre ato fytyrat e vërteta, pra sepse aty mund të kesh disa maska, pse jo mund të kryojmë një rjetë shumë të mirë bashkëpunimi, ose pse mos të jemi ne me njëri tjetrin, ose pse mos të jemi miq shumë të mirë me njëri tjetrin, se secili nga ne është kaq i ndryshëm, po është kaq i bukur. Dhe ka aq shumë vlera aty brenda. Secili, edhe Genti, edhe Luisi, edhe Kiara, Efi, të gjithë domethënë. Kështu që pse mos të krijojmë një lloj rrjeti dhe të ruajmë ato kontaktet. Shumë mirë e ke menduar, por më besoj që i nati Big Brother. Zjakur, zjat shumë ka eksperiencë dhe ka eksperiencë. Për shembull, ti Gent me këtë do të kërcej valle në after party në Big Brother. Me Oltën. Ja, kam kërcyer njëherë me Olden, kështu që nuk. Jo, jashtë. Ka kërcyer fill pas sherrit. Fill pas sherrit që aty u mor për
ti tregoj sa dush, ti tregoj sa dush qytetarin që dëgjoj se duhet ecim përpara dhe do ta lëm shërin. Po, pse u mor si pikë dobët ajo mua m'pëlqeu shumë. Dhe prapë, jo, po prapë vazhdoi sepse atë qytetarin sot ta marrin për dobësi dhe kaq, vazhdoi që këtu e munda dhe vazhdoi edhe herë tjetër, kështu që nuk un nuk besoj që mund të kërcej më sepse nuk se me shoqjet. Nuk ja blej me ty po herë aty. Po edhe të mbash, shikoj, un kam bërë këtë. Un kam përshtypjen se edhe mbajtja e këtij natit e disa e na i dëmton që Liza Togenti është shumë të drejtë jo me të vërtetë, nuk duhet të jemi. Pse të krijohen ty rrudha para kohe nga Inati që mund të kesh ti me Oltën ose me dikën tjetër. Para punës kam rrudha edhe 50 vjeç jam po. Ore mos të krijohen se nuk ke. Më dëgjoj drejt. Vetëm të mira në mendje dhe në shëndet. Atëherë ti i mban të mirat në momentin kur tjetri edhe tjetri vet ka të kërkon ndjes dhe e kupton se çka ka bërë, çka ka ndodhur. Po nuk e menaxhon do tjetrin. Në momentin kur tjetri nuk të kërkon emocionet tua mund të menaxhosh. Tjetri nuk të kërkon dhe ndjes për dëmin që ka bërë, sepse aty po flasim. Tha një rren, po e quajmë rren atë të Luizi, po e quajmë rren, ha, po e quajmë. Po ai boni dëm vetes vet, se nuk është se i bëri dëm njeriu. Kurse ato tjerët i bën dëm personit të fjalë. Me fjalë ti shkakton, ti shkakton. Ti shkakton. I bën keq, po më ti bën keq personit tjetër që e ke aty afër. Edhe kur e shantazhon, edhe kur e bullizon, në momentin që ti i bën keq dhe nuk arrin as i kërkosh ndjes, po përkundrazi, ja bëra mirë sa shoj meritonte, ej, po tash. Atë e po sa njerëz na kanë lënduar, as na ka thënë, ka patur Elina. Jo, ka patur ndonjë moment në këtë Big Brother ku krye fjala të gjithë e dimi ka qenë Luizi edhe ngjarjet që lidhen me të, njeriu me shumë popularitet e gjitha. Ka patur në një moment të kjo që mos nuk ishte ky Big Brotheri që unë duhet isha. Do isha në një Big Brother tjetër, do më shkonin gjërat më gjatë, më mirë, më. Ka patur ca reflektime në mendjen tuaj? Shikoj, ti je më sinqert. Unë kur jam futur fikst në ditën kur Luizi, prandaj po të fyes kur Luizi. Luizi tha bërja të deklaratën e vet dhe ishte një situatë aq stresuese sa nuk ta përshkruaj dot. Dhe menjëherë pas asaj ndodhi shpulla e Kevinës. Dhe unë për herë të parë në jetën time jam ndier shumë keq, jam ndier shumë keq edhe kur na u drejtua Arbana me fjalën banor dhe nuk na tha yje, domethën kur u fut në Prime. Mua sikur më iku fytyra dhe kam ulur kokën dhe më ka ardhur si turp nga vetja, jam ndier shumë keq për situatat e krijuara. Edhe ishin disa prime që vetëm këto gjëra. Ne vetëm merrnim më. Domethën vetëm goditje gjërat jo të shëndetshme. Unë saluj që ke sjelljet jo të shëndetshme, sjelljet më të shëndetshme. Ditën që kam dalur, keni hyrë ju. Atë u instalu aty, u instalu, po flasim dhuna verbale, mashtrimi i shpirtit. Ishte shumë e vështirë të kapanaje. Gjërat më të shkurtit kanë qenë domethënë Kevina, Luizi, sa do që unë meditoja, do më ishte në një moment që kur parë që për dy javë meditimi. Unë ja kam thënë dhe atyre kur ishe, po thati rrenë do i bëjt e ardhme, po thati vërtet e keni të kalume. Ajo rrenë ju bëjt e ardhme dhe vazhdu me rrenë, dhe isa erdi moment që ajo se bate do të modhe doli përse ga programin vetë. Qërë.